Kryetari i partisë Zemra e Serbisë, Zdravko Ponoš, ka shpërndarë në rrjetin social X një postim të sekretarit të punëve të jashtme dhe bashkëpunimit ndërkombëtar të Hondurasit, në të cilin falenderon Serbinë për donacionin prej $500,000 për ndërtimin e spitalit Roatan, i cili pësoi dëme në zjarrin e fundit. Ponoš e komentoi postimin në Twitter duke sjell donacionin e qeverisë së Serbisë në lidhje me votën abstenuese të Hondurasit në seancën e Asamblesë së Përgjithshme të OKB-s. Ministri i Jashtëm i Hondurasit falënderon qeverinë e Serbisë për $500,000 për ndërtimin e spitalit Roatan. A janë $500,000 ende shumë për të paguar për zërin e përmbajtur të Hondurasit, kur vendosi i qeveria për këtë dhe dhurime të ngjashme, siç është ai i fundit për Ukrainën, pse është sekret për qytetarët e Serbisë? Pyeti Ponoš. Nemanja Nenadić, drejtor programi i organizatës jo qeveritare Transparency Serbia, beson se për këtë $500,000 nuk dihet shumë, por se mund të supozohet se vendi ynë e ka paguar vërtet atë shumë, sepse njoftimi i zyrtarit Honduras duket autentik. Ish ambasadori, drejtori i agjencisë së lajmeve Beta dhe presidenti i lëvizjes europiane në Serbi, Radomir Diklić, pohon se nëse donacioni lidhet vërtet me zërin e Hondurasit, është e zakonshme në praktikën e mirë diplomatike. Kështu bëhemi një vend që është i varfër dhe shkon majtas djathtas për të kërkuar ndihmë, e pastaj paguan vende edhe më të varfëra se ai vet, shpjegon Diklić. Në fund, Diklić e shpjegon qartë situatën me një fjalë të urtë maqedonase: i verbri jep sy të verbërve.